90-ta, për kombin shqiptar në Jugosllavi, janë vitet e ndryshimeve më të mëdha politike dhe pothuaj më pozitivet në 100 vjetet e fundit. Këto vite, megjithatë, mund të shënohen edhe si vitet më të kopshme për historinë e kombit shqiptar, pasi që në krye të lëvizjes kombëtare vijnë njerëz të cilët në asnjë moment nuk do të realizonin premtimin e bërë përpara shqiptarëve që Kosova të bëjë shtet i pavarur. Janë po këto vite kur pas një zhgënjimi të plot në klasën politike do ta nxirrnin në balë të një force të re ushtarake politike të Kosovës, në njeri me emrin Adem Jashari nga prekazi Drenicës, i cili historinë e shqiptarëve do ta ndryshonte për 100 vjet. Ky burr Drenice, me vendosmërinë që të sakrifikohet për idealet e shenjta të lirisë, do ta thërriste ndërgjegjen e kombit shqiptar dhe do të trokiste fort në ndërgjegjen e botës perëndimore. Bashkë me një grup shokësh, Adem Jashari, që nga viti 1992 do të jetonte në malet të Drenicës dhe do të krynte me 10 atentate kundër pjesëtarëve të policisë, sinonimi të shtypjes, poshtrimit dhe përsekutimit shqiptarëve. Adem Jashari, bashkë me vllajën e tij Hamzën, edhe pse të ndjekur e të kërkuar nga organet serbe, edhe pse jetonin bashkë me qetën e tyre në përmaljet të Drenicës, duhet ktheheshin që të shmalleshin me nënën, babajnë dhe antarët e tjerë të familjes. Dhe nëna do t'ulej në mesin e djemve të saj e do të rrefente për rrëthimet të shtëpisë nga policia dhe ushtria serbe. Ja qënë se fërë, me hangër se fërë, mas pari që ata u kohë, as kina di që na ka rrëtheku kërkër. E kina hangër se fërë, e kina pi qaj, e kina nej, e kina nëzit në altë mëra, kër i në nëzit, dhe që kina mshelë dyrët, kanë krizë. Vume. Kështu do të rrëvente nëna e Adem me Hamzë Jasharit për rrëthimin e parë që u bë kësaj shtëpie në vitin 1992. Në një natë janari, kur Udbeja kishte marrë vesh, që edhe vllai i madh, Rifat Jashari, kishte ardhur nga Gjermania në fshatin Prekaz, pranë familjes së tij. Po, mira. Punë për vinë të ujtisë. Shumë jërnikë të dalë jashtë, po jërmet edhe mrana për. Që ta s'ka jena mrana bëllë i dalë me si arda piku, halo. Ti farë të shmoni. Dhe bëllë kemi duru. Edhe kënë e këtë kam i në gjitë. Shumë jënorë para tijen i kanë qitë bishtat ka themra. Duhet pak me animu e se... U ko Turkë, Serbia pare, Austria, Serbia dyte, Nemci, që i kanë thohë Gjermane, Italiane, thonë jënë shku. Edhe këj ka me shku. Kush këtë s'ka mujtë me ngullë. Ka një jo në këto. Po kjo tokë se durat që tërkanë veç komën e shqiptarit. Vetë toka ja ushtin frikën, anë veçve civilë të. Po në të mashtrëhën e ditë, të në taksirat. Adem Jashari, bashkë me grupin e shokëve të tij, siç ishin Samil Ushtaku, Jakub Nura,
Fadil Kadriu, Nureddin Lushtaku, Sahit Jashari, Ilaz Kadriu, Recep Selimi, Suleman Selimi, i njohur me emrin Sultani, Femilla Drovci, Zenun Kadriu, Ali Jonuzi, Idriz Aslani, Besim Rama, Jetullah Geci, Najt Hasani dhe shumë të tjerë, duke kryer aksionet e një pasnjëshme, do të bëheshin të merr për forcat e policisë serbe dhe hafisë shqiptare. Organet gjyqësore serbe u kishin ngritur akt akuzën këtij grupi njerëzish, ku Adem Jashari akuzohej se pas kryerjes së ushtrimeve ushtarake në Shqipëri, në gjysmën e dytë të vitit 1992, është futur në Kosovë, ku pastaj me grupin e tij kanë kryer një varg aksionesh kundër stacioneve të policisë serbe. Adem Jashari akuzohet se bashkë me shokët e tij, gjatë periudhës 92 deri në vitin 98, kanë kryer mbi 63 atentate, kanë lënë disa të vrarë e shumë të plagosur. Dhe në kohën kur kjo bërthame pare ushtrisë çlirimtare të Kosovës, duke pasur në ball një komandant trim siç ishte Adem Jashari, përmes aksioneve që po krynte në përgjithë territorin e Kosovës, kishte shpallur Drenicën pothuajse zonë të lirë, dikush në Prishtinë po thoshte se këto janë veprime të shërbimit serb. Mirë po, tani po fliste pushka e Adem Jasharit. Ai nisej bashkë me vllajën dhe shoket në për aksionet të reja. Dhe kjo pushk do të dëgjohej në gjithë botën. Kjo pushk do të trokiste thellë në ndërgjegjen e botës shqiptare dhe në ndërgjegjen e perëndimit. Adem Jashari, me pushkën e tij, do të bëhej tmerri i forcave policore serbe në Kosovë. Tani tutje ushtar dhe polic serb nuk do të flenin më qetë nga pushka e Adem Jasharit. Vrasja e mësuesit Alet Geci me 28 nëntor të vitit 1997 në fshatin Laush të Drenicës, në shen hakmarrje kundër thyrjes që u kishte bërë UÇK-ja forcave serbe në tentim për të shkuar në fshatin Turiqevc, i detyroi ushtarët e kësaj ushtrie që të paraqiten për herë të parë përpara 20.000 shqiptarëve të mbledhur në ceremoninë e varrimit. Ne pa mundësi të thuhet në balë forcave tona, vrau njerëz të pafajshëm, shtiu mbi shtëpi e shkolla. Vëllezër, në skenën tonë politike kanë dalur mjaft parti politike shoqata, të cilat flasin gjoja në emër të mbrojtjes së interesave të popullit. Disa prej tyre mundohen ta degradojnë luftën tonë të shenjtë me qëndrimin e tyre pacifist. Atyre u themi mjaft se një ditë do të mallkoj historia. Por regjimi serb nuk do ta lënë të qetë Adem Jasharin dhe familjen e tij. Një natë, kur ai po çmallej bashkë me gjithë familjen, forcat serbe ishin duke kryer rrethimin e shtëpisë së tij.
nashta kthehen. Nashta kthehen. Kena nërmen me liftu dik në desim. Dhe pas 52 orë luftimesh, duke lënë 10 rapolec të vrarë, Adem Jashari bie me gjithë familjen dhe një pjesë të lagjës Jasharajve. Populli shqiptar do të përkulej me respektin më të thellë për para këtyre trupave, për para këtyre statujave të lirisë. I madhe i vogël do të qanin. I madhe i vogël do të ngriteshin në kamp. Prekazi, drenica kreshnike, edhe njerë po përgjakej nga forca serbe. Këta njerëz do të kalonin për para trupit të Adem Jasharit dhe familjes e tij, duke u betuar se askush nuk do t'i ndalë në rrugën e tyre drejt lirisë dhe pavarësisë të Kosovës. Në vend që Serbia ta tremte kombin shqiptar, efektet pas vrasjes së Adem Jasharit ishin të tmerrshme për Serbinë. I gjithë kombi shqiptar ishte ngritur në kamp. Kudo demonstrata, në Prishtinë, në Shkup, në Tiranë, në Pejë, Tetov, Gostivar, Bern, Stockholm, Washington, New York, Oslo, shqiptarët kudo në ballë Adem Jasharin, kudo në ballë ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Për 100 vjet, shqiptarët nuk kanë pasur një zgjim më të madh kombëtar se sa tani. Kudo në për demonstrata brohorit e emri Adem Jasharit, kudo në për demonstrata brohorit e emri ushtrisë çlirimtare të Kosovës, e cila po lindte nga bijtë dhe bijat më të mirë të kombit shqiptar. Dhe ja, tek i shikoni këta djem të kthyer nga perëndimi, të cilët po shkonin që të mbronin nderin dhe dignitetin e popullit shqiptar. Janë këta djem dhe vajzat e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilët do të rishfaqen në çdo kohë e në çdo vend. Ashtu, sikurse do të rishfaqet për jetë e mot i vdekuri i gjallë në mesin e ne të gjallëve të vdekur Adem Jashari. Fala u kanë dhunë kur desin. Faleminderit. Jam kanë gojës nga të parimet. Që jemi marrë vesh.
besa besu në veç edhe vetëm një vdekje se që të rëskal këtë jetë edhe një fjallë e mirë. Në regull të tolje mirë, shokt. E s'kan, kemi dhonë që qka të ndodhë tonë se bashkë do të dhonë jetën. Dhe vetëm besa besën edhe një vdekje që të rëskal me gëjtë pushkë.